Komisioni Evropian dhe grupet e të drejtave të njeriut thonë se Romët, pakica më e madhe në Evropë, vazhdojnë të diskriminohen dhe të persekutohen në të gjithë kontinentin. Edhe në Bruksel, ku janë institucionet e vetë Bashkimit Evropian, Romët dhe fëmijët e tyre përpiqen për të dalë nga rrethi vicioz i varfërisë dhe i lypjes. Ta ndjekim. Punimi i trurit është më tepër se sa hobi në këtë punishte të Brukselit, është një zanat i përjetshëm. Shumë nga ata që ndjekin këtë shkollë profesionale u rekomanduan këtu si raste problematike shumë të vështira për të zgjidhur. Numri i studentëve rom vazhdon të rritet pasi ata shpresojnë të gjejnë rrugën për të dalë nga varfëria dhe një shans për të punësuar. Por rezultatet janë një pikë në oqean, thot bashkërenduesi i programit të kualifikimit Stefano Janucci. I feel that there is something moving that. Më duket sikur diçka po lëviz, por jo aq sa duhet. Shumë studentë duan të vinë këtu, por do të dëshiroja që ata të kishin mundësi të shkonin në shkolla ku të merrnin diploma të mirëfillta. Mbetet ende shumë punë për t'u bërë. Llogaritet që në 27 vendet e Bashkimit Evropian të jetojnë rreth 10 milionë rom. Rreth 6 milionë rom nga Evropa lindore jetojnë në Bruksel. Ata kanë shtetësi të Bashkimit Evropian, por shumica e tyre kanë një status të paqartë ligjor. Për shkak të kufizimeve të punësimit në shtetet e reja anëtare të Bashkimit Evropian, ata nuk kanë automatikisht të drejtë të jetojnë dhe të punojnë në Belgjik si shtetasit e tjerë të vendeve të Bashkimit Evropian. Ata nuk kanë ndihmë financiare të rregullt, ata nuk mbështeten nga shoqëria dhe në fakt jetojnë me logjikën e mbijetesës, por kjo logjik u shërben vetëm për një kohë të shkurtër dhe as pak për perspektivën siç do të shërbente shkolla. Është bashkërenduesi i programit të organizatës bamirëse Foyer që punon me romët. E misionit të tij është i bind familjet rome të largojnë fëmijët nga rruga dhe t'i regjistrojnë në shkollë. Angazhimi i prindërve ka qenë një faktor kyç, thot zoti Gurc. Foyer punson rom për të shërbyer si ndërmjetës mes familjeve rome dhe shkollës. Një prej tyre është Florin Muntehan, i cili thot se jeta pa shkollë ose pa punë nuk është as pak jetë. Një person që kalon kohën duke lypur në stacionin e metros nuk e bën atë për kënaqësi. Ai e bën se nuk ka rrugë tjetër. Ai nuk ka mjete për të jetuar. Ai nuk ka mundësi të paguajë për të mbajtur veten, nuk ka të paguajë për elektricitetin dhe jeton me frikë se pronari i shtëpisë ku banon mund ta nxjerrë në rrugë. Po ashtu ekziston rreziku se mund ta kthejnë mbrapsht në Rumani. Aurel Rostas thot se i shpëtoi atij fatin në saj të ndihmës së Florian Montean. Aureli ishte vetëm 15 vjeç kur i vdiqe ëma dhe atëherë u largua nga një fshat i thellë në Rumani për të filluar një jetë re në Bruksel. Tani, 3 vjet më pas, ai ka një punë dhe një apartament ku jeton me motrën e tij Aurelia. Rostas thot se ka shumë gjëra të së kaluarës në jetën e tij që ai do të dëshironte t'i harronte. Dua të harroj se në Rumani nuk kisha për të ngrënë, nuk kisha rroba dhe kpucë apo sende të tjera të domosdoshme dhe aq më pak para. Por tani unë jetoj këtu në Belgjik dhe jam mirë. Kam gjetur punë, jam mirë, kam veshje dhe punoj shumë, thot Aureli. Komisioni Evropian, i cili mbajti kohët e fundit takimin e parë të nivelit të lartë me romët, ka shprehur edhe një herë angazhimin e tij për të luftuar diskriminimin kundër romëve. Por grumet bamirëse thonë se fondet janë më të nevojshme në nivelin lokal për të sjellë ndryshime, duke i marrë fëmijët një nga një.